Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, jemi të gjithë sot në këtë ambient, në këtë shtëpinë e bukur të avokatit Palok Lulgjuraj. Është një rast i veçantë, është një fundraiser për një djalë të shquar të fisit Lulgjuar, për shqiptaro-amerikanin Robert Lulgjuraj, i cili kandidon në distriktin e 10 këtu në Michigan për Partinë Republikane për të marrë vendin në Kongresin e Shteteve të Bashkuara. Roberti është i njohur në fushën e drejtësisë, ka qenë prokuror për disa vite në Wayne County, është prokuror tashmë në Macomb County, është një djalë i ri aktivizuar që herët në gjirin e Partisë Republikane, të rinisë republikane, i dalluar në studimet e tij, por mbi të gjitha është një njeri i hapur, një njeri që i është gjendur dhe i ka shërbyer drejtësisë. Roberti e sheh këtë si një angazhim për të ardhmen e tij, si një angazhim edhe për të gjithë shqiptarët, dhe kjo është ajo që na shtyn ne të gjithë që të ndihmojmë cilin do shqiptar që merr këtë nismë për të hyrë në Kongres, cila do parti qoftë, cila do drejtim qoftë, duhet që shqiptarët të ndihmojnë shqiptarët. Një person i cili është shqiptar në Kongres do di të mbrojë më mirë se miqtë tanë amerikanë të drejtat e kombit shqiptar aty ku ndodhen në Ballkan. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, natyrisht të gjithë shqiptarë amerikanët dëshirojmë që ne të kemi përfaqësuesit tanë në Kongres, përfaqësuesit shqiptar të cilët të paraqesin përpara Kongresit Amerikan, aty ku bëhet zgjedhja, aty ku bëhet marrja e vendimeve, problemet e kombit shqiptar, problemet e shqiptaro-amerikanëve. Një djalosh i ri, një mik i televizionit ton, Robert Lulgjuraj, është ai që ka marrë këtë nismë disi të vështirë të pa arritur deri në tash nga çdo shqiptar, pavarësisht se ka pasur disa tentativa. Roberti vjen si një zë i Partisë Republikane, ai vjen pas një periudhe me mjaft rezultate si prokuror në Wayne County dhe tani në Macomb County. Robert, urimet më të mira, edhe këtu jemi në mes të fisit Lulgjuraj, nga ju e keni origjinën, që keni ardhur dhe prindit e tuaj, si që përmendin në biografinë tuaj, kanë ardhur nga Shqipëria si emigrant. Pse e more këtë sfidë, do thosha, this challenge? Faleminderit, Rafael, mirë mbrëma, shqiptar, jam kënaq të tanë fisin Lulgjuraj kanë bashkua sot për mua, për fisin vet, për fisin Lulgjuraj. Very honored, Rafael, that all the the Lulgjurajs came here to Paul Lulgjuraj's house. We're honored, we feel grateful, and I think it's important before you start an endeavor, before you run for office, before you get all the other Albanians involved first, you should start with your own familia, your own fis, and that's exactly what we're doing here. We all came together so we could support this candidacy because it's not just about me, it's about our last name. So it is a challenge, but we're going to get through it. So you said this about your last name. You are a well-known fis in Malsia, and you are gathered today not only your clan representative, ju antarët e fisit tuaj, por edhe miqë dhe shok, sepse kjo, sikurse e thatë, është mirë që grumullimi i parave të filloj nga familja, nga fisi. Edhe ju jeni pikërisht këtu në Macomb jemi këtu? Macomb. Okej, pra është një zonë e cila është e banuar me mjaft shqiptar. Cili është apeli juaj për shqiptaro-amerikanët, si unë, si ty, që të bashkojnë në mbështetjen tuaj? I'm a Lulgjuraj, but you know what's the best thing is having an Albanian elected and having an Albanian voice. And we've been in this country for 60 years, Dash. And a lot of other ethnicities have surpassed us. And now the time has come so we can get a Shqiptar in the halls of Congress, because we need an Albanian to stand up for Kosovo, for Shqipni, for Malsi, for Albanians in Macedonia, Kan Shqiptar in Italy, all over. And when you get to Congress, Rafael, you know, because you're very smart, you pay attention to politics.
this office is not my office. It's Raphael Flocki's office. It's the religious leaders, the Bektash, the church, the Catholic Church, the Orthodox Church, the Hajj. It's all of our seat. And we're just using me as a vehicle to get there, but we can help a lot of Albanian people and Albanian families with federal agencies, with internships for young Albanians. And when they get involved in this campaign, we can give them letters of recommendation. We can be their voice. We can set them off so they can be successful in America. But you know what's even better, Raphael? If you have an Albanian voice in Congress, we no longer have to go to American for issues. You can come to my office. I'm going to have an open door in that office, and you and any other Albanian are welcome 24/7, 365, and we're going to make sure that Shqiptar are never ever left behind again. We're going forward, and we're just as smart, and we're just as capable, and we're just as hardworking as any other Americans that are kanë letu në Amerikë. Okay, megjithatë ne shqiptarët, Albanian, in my opinion, we have an handicap. So. We don't vote. Duhet t'i bëjmë të gjithë shqiptarët të kuptojnë se qa përfitojnë nga një kongresmen nëse do të zgjedhin ju për të qenë në kongresin e ardhshëm. Është fort important me register to vote, everyone in your family. The election is next year, so we're getting ahead of it. But Raphael's right, Albanians get discouraged. I think part of it is where we were born. They get discouraged to get involved in the electoral and the democratic process. And so we need all the Albanians to register to vote, and next year in August to come out and vote. Because if we come out, Raphael, Macomb County on plot me Shqiptar and businesses. And so if they all come out to vote and get their parents and their grandkids and their cousins and their brothers and sisters, I promise you we're going to win this election. Beteja e parë, ti ke fituar mjaft beteja ligjore, gati po më thoshte paloka aq gjyqe sa ka bërë ai unë si kam bërë në jetën time. Megjithatë, duhet fitosh një betejë të parë, që është beteja për të grumbulluar parat, fundraising, të krijojmë mbështetjen e komunitetit shqiptar, të gjithë shqiptarëve, ligjërisht dhe financiarisht sipas ligjeve amerikane, për të fituar në primary fillimisht, në brenda Partisë Republikane, edhe pastaj për të arritur dhe fitoren deri në Kongres. Paul, so the halls of Congress, unfortunately, Raphael, it takes money, no matter how great of a candidate you are, and we check all the boxes off for the party and the value system in the district. I represent the values that the Americans and the ethnic people in this district are seeking. But it takes money to get your message out. So voting, number one. Number two is money. It takes money for commercials, for voting, for yard signs, for T-shirts, for digital, social media. And Paul is a great man, and he comes from a great family. And we're so blessed that he opened his beautiful house to all of us because he cares. And he was, I believe, the first Malsor lawyer here in Michigan. And he helped a lot of Albanians. And he even a lot of times did legal services, konfal, for free for Albanians and didn't charge them. And so he cares about Albanians, he cares about the community. And, you know, a lot of people came, not just for me, but they came because he called, because of his reputation, because of his character, because I can't get everyone here. Paul knows everyone. And the fact that he brought everyone together, I think should tell your viewers and tell all the other Albanians that it's not about an individual. We have to come together like a lot of other ethnicities have. And that's why sometimes they pass us, a lot of Jews and Arabs and Chaldeans and Polish and Italians and Greeks, because they work together. So we got to work together, Raphael. And I'm going to try to be the person that unites us under this common cause of getting an Albanian in Congress. I wish you are able to do that. If you do that, you will win. Faleminderit shumë, Raphael. You're the best. Thank you very much. Dashur televizionist të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, shkëputëm këtu në një moment Robertin nga ky fundraiser brenda fisit të vet, brenda Lulgjurajve, ata që e mbështesin dhe do ta mbështesin të parët, por dhe të gjithë shqiptarët që kërkojnë që të kemi një shqiptar në Kongres për t'i bërë çështjet tona që janë në vendlindjet pa përfunduara që të zgjidhen. Robert, edhe një herë sukses. Faleminderit.